contact light. Okay, engine stop. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Si po nja ull, ishin fjalet e para që inxhinjerët e kontrolit të misionit dëgjuan nga hëna, në ditën që u hap një kapitull i ri i eksplorimit të hapësirës. Sa po ishim ullur në hënë dhe ekipi fiku motorin, ndërsa bota festonte, ekipi im vazhdonte punën, sepse duhet të siguroheshim që qëndrimi në hënë nuk ishte i rrezikshëm. Qendra e kontrolit të misionit në Houston menaxhoi fluturimet hapsinore për dy dekada të tjera. Në vitin 1992, ekipi i kontrolit u zhvendos në një pjesë më moderne të qendrës hapsinore, ndërsa dhoma historike u mbyll. Pastrova gjëra që kishin ngelur në dhomë, hodha shishet dhe kanoçet. Kishte mbeturina në koshat e plerave. Dhoma nuk po përfaqësonte siç duhet momentin historik të qendrës së kontrollit. Në vitin 2013, një grup restauruesish u angazhuan që t'i kthejnë qendrës pamjen që kishte vite më parë. Morëm mendimin e 35 specialistëve që kontrollonin fluturimet, na treguan butonat që përdornin më shumë gjatë angazhimit të tyre, dhe kjo ndihmoj në restaurimin, sepse kuptuan pjesët më të rëndësishme të dhomës. Ekipit restaurues ju desh 5 vjetë të hulumton të gjdo element. Sfida më e madhe ishte që ekranët e mdhenjë të duken saktësisht si kur para gjysë më shekulli. Për më shumë se një vit nuk dinim se çfarë duhet të shfashnim në ta, gjatë nisjes dhe uljes. Pas hulumtimeve gjetëm pamjet e përshtatshme që na ndihmuan në rikrijim. Nuk kishte detaje të parëndësishme. Ekipi i restaurimit gjeti taketuke, cigare dhe kanoçe. Dhoma e restauruar e kontrollit të misionit është e hapur për vizitor, të cilët mund ta shohin atë përmes një xhami të madh. Pamja e pjesës ku ishin ulur familja e astronautit duket po ashtu sikur në vitin 1969, me shumë ekrane që tregojnë shkuarje në hënë në kohë reale. 9, ignition sequence starts. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, all engine running. Has never gone before. As they attempt what man has never tried, we on Earth will want as one people to be with them in spirit, to share the glory and the wonder.